shkallët e bujaris. Bujaria normalisht që të dalën. Ne edhimi gjitha e kemi pa me sytë tanë dhe jemi dëshmitarë, se njerëzit nuk janë njëjtë kura shumë pyqe bujaria. Njëjtë si se imani, si kurse ihsani bëmirsia, edhe shumë vej pra qera, edhe bujaria i ka shkallët e veta dhe gradat e veta. Shkallët më e lartë e bujarisë është që njeri u të jep pa i kërkuar diqka. Kjo është kriteri i parë. Kriteri i dytë është që kure jebë ta nxje një lloj një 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 lloj po të nxje kinaci në shpirtin e tij që Allahu ja mundsoi të çep sepse shumë prej shokëve të tij Allahu i privoi të mos japin e këtë Allahu i dha sukses që ta jope atë gjë do thot e jep para se të kërkot, dhe e dyta e nxje në veten e tij që kjo është dhuro prej Allahut Allahu ja ka mundsu atij e ka nderu e ka fisnikru që të çapë sadaka ose ta bëj një lloj bujarisë një lloj bujarie pavarësisht se cili lloj bujarisë është ai bujari. Do thotë unë e ndjej në shpirtin tim që kët bujari që e kam bash don ti prej Allahut. Për mua Allahu më ka nderu, u më ka fisnikru dhe plus asoj unë kam qen bujor karshi çetrit para se ai çet kërkoje prej meje. Thoshte Yusuf ibn Ismail rahim Allah. Unë kur e bëj një të mirë, unë më shumë gëzohem se sa ti që e merr prej meja bujari. Kurse e dhe një njëri, si shtë transmitot për gjurmëve atyret parve tanë, e dhe një njëri trokitin dhe dhe. Dhe i tha, i kam 400 dirhem borç, a ka mundësi për me mdihmu. I mori, i mati, i adha 400 dirhem, vëllajt ati musliman, ta loj borçin kërë këthi, kërë këthi, kërë lakoi kokën e ti, e mbjulli dirën e ti filloj për me qajtë. I tha, grua ja vetë, pse po qonë? Tha, po qonë, për shakë si adhave 400 dirhem, edhe ti tash je ndoshtan zor apo i kjera pishman i tha jo tha po qaj se e pruna punën që mas me shku te vëllaj im un me shiku mu interesu për gjendjen e ti po e futan siklet e dhe erdi te dera ime edhe më trokitin ndirë, ja po është ftyren ftyra e ti ishte ftyre cila i vinte marre kishte siklet sepse ka ardhe edhe më ka trokit ndirë për këtë arsye, qa o kjipërson Amir ibn Abdillah ibn Zubair, djali i Abdullah ibn Zubairit. Për të transmetohet dhe thuhet që kur e dinte që është një nevojtar, një i varfër, shkon në xhami kur personi e falte namazin, i falti sunet ose nafile, shkon të e merr te kesën dhe e vendoset te nallonet e tij, te koka e tij. E pyetën dhe i thanë, se po vepron kështu? Pse nuk po shkon për mja dhon dorë atij? I tha po e veproj këtë gjë për shkak se nuk dua ta shoh fytyrën e vëllait tim që është fut ciklet nesër kërëm të akon, apo e takon personin që e kam dërgu të hollat ati. Ali ibn Hussein, Ali ibn Hussein, Zenur Abidin, Zenur Abidin është një pi Ali së radiolan, gjali, gjali, i Husseinit. Për të transmitot dhe thua që natën shpërdan të në Medini ushim. nuk e din të askush me vitet e tëra se kush, po e shpërndanat ushim. E mërë të thesin me vete, e mbushle me ushim, dhe shkon të shtopi, shtopi në për ku e dinte që ka njërë që të varfër të ngrat, shkon të edhe e linte e paraderës së ti. A e dini kur e daluan se ky person shpërndante, pasurio se shpërndante, do thotë ushim, atër kur i alon gjenazën ati. Personi i cili e lau gjenazën e ti, e pasën në trupin e ti, kishte pas pas shenja, në shpinën e ti, shenja, nga thesi që e mbante nga pesha e randë. Atër e kuptuan që kështë që ky personi cili kishte pas shpërndan me dine, ka qenë Alim Nërhusen Zendul Abidini. Do të thot që kjo është grada, kjo është shkalla maj lortë e bujaris, të japë është dikuj, kjo është bujar, kjo është bujar, pa mos kërkua, ose pa mos e kërku prej teje, dikush a djë. Shkalla e dytë, nivelli dytë i bujaris, është të japë është ati personi që kërkon prej teje, mirë po pa përfolje dhe pa mburje. thotë, alladhina yunfikuna amwalan fi sabilillah thumma yud thumma la yudbiuna ma anfaqu mannan wala adha ata që shpenzojnë në rrugt të Allahut po kur e shpenzojnë nuk e përcjellin me përfolje dhe me mburje Allahu thot lahum ajruhum inda rabbihim ata do ta kesh problemin te Zoti tyre plus asaj thot wala khaufun alehim wala hum wala wala hum yahzanun thot për ta plus nuk ka frikë dhe nuk ka pikllim për ta nuk ka as frik, as piklim dunjo, momentin e fundit kur Allah ja merë shpitin dhe poshtu në akiret. Dhe Allah do t'i shpërbleja ta. Poshtu të të Allah zë gjelë. Ja i hëllë dhina amenu, la të ptilu sadakati kum bil menni vol edha, o i besimdar, mos i prishni lëmoshët tuaja me përfolje dhe me mburje. E do thot që personi cili vjen dikush, edhe i kërkon diçka, edhe personi është në sharbimin e ti, edhe bëhet bujarë kundrejti, edhe nuk e përfol ba mirësin e ti. Mirësin e ti, në këtë rast, ky person është në nivelin e dytë. Niveli i tretë është niveli ma i keqë. Nivelin ku personi është bujarë kundre të qëtërit. Mirë po e përmen bujarinë e ti. E përmen vazhdimësi. E përfolat. Ku shkonë thotë, ishte filonit e unë. Unë i a ja bëra këtë mirë, unë i a ja bëra këtë mirë, unë i ndihmova, unë e përkraha, unë ja bëra këtë, unë ja bëra këtë. Ma dje ka për e që edhe në për ndeje ku ta kona të dy, para qerve ja përmend atë. Ma dje e poshtron, edhe në nëshmon, ka nga qerve që edhe i dëbojnë, edhe i largojnë. E Allah zë gjelë thotë, wa amma sa i Kurse lypsin, mos e dëbo, mos e largo. Kjo është niveli ma i keqë, pozita ma e keqë, që mund të jetë në qëshjën e bujaris. Andaj, është rëzik shumë i madhë, për ata personat të cilët japën, kontribojnë, ndihmojnë, janë bujar, edhe pse bujaria shumë lloj do ta shohim tash me lein Allahut, mirë po i përfolin ato, nënçmojnë edhe në përpunjë.